Një oficer polici u vra gjatë orëve të mëngjesit në qytetin e Vlorës. Ngjarja ndodhi në afërsitë të lagjes 1 maj. Sipas burimeve, mësohet se oficeri i policisë Roland Lika ishte në shërbim gjatë orëve të natës. Ai u qellua me armë zjarri në kokë. Siç bën të ditur këto burime, 40 vjeçari që shërbente në policinë e shtetit ishte në ndekje të një personi që dyshohej se hajdut në rrugicat e lagjes 1 maj. Ai nuk mundi dot ta kapte për shkak të rrezikës në zonë. Oficeri kishte komunikuar me sallën para se të qellojë, ku kishte konfirmuar edhe për situatën. Ishin më pas kolegët e tij që e morën në telefon, por nuk ka patur përgjigje. Kolegët e tij u nisën menjëherë drejt vendit ku ka orientuar pak minuta më parë oficeri i policisë, ku ky i fundit është gjetur i pëlqyer me plumb në kokë. Policia ka nisur hetimet intensive për ngjarjen, ndërkohë që forca policie dhe të ndryshës së shpejtë kanë qenë aty që në orët e para të mëngjesit dhe në disa pika të qytetit. Ende nuk ka një motiv të qartë për ngjarjen e rëndë si dhe autorësitë të përcaktuar. I pyetur për këtë ngjarje të rëndë, ministri i Brendshëm Luzim Basha dha këtë përgjigje. Zoti Basha, krimi ka ndodhur me policinë ditën e sotme. Referohen i komunikatës së policisë. Mali kjo situatë?